Mbesa lavde për Donald Trump, shumë njerëz ja kanë bërë jetën fair, por ai sërish në këmbë. Mbesa më e madhe ishte presidentit Donald Trump, 17 vjeç, ka mbajtur një fjalim për gjyshin e saj në konventën kombëtare të republikanëve. Kaj Trump i tha turmës së madhe në Wisconsin se ajo donte të fliste për gjyshin e saj, duke treguar edhe atë të cilin njerëzit nuk e njihnin. 17 vjeçaria u prezantua nga babai i saj përpara se të dilte në skenë. Ai tha se vajza e tij kishte kërkuar vetë ishte pjesë e konventës për të mbajtur një fjalim për gjyshin e saj. Vajza 17 vjeçare foli për atentatin që i ndodhi Donald Trump para disa ditësh, duke treguar se ishte tronditur shumë dhe ishte shumë e habitur se si dikush kishte tentuar ta bënte këtë veprim. Kaj Trump dha përshtypjen e një vajze cila do të jetë pjesë e politikës shumë shpejt dhe si duket politika Trump do të vazhdojë edhe pasi ai të mos jetë më. Shumë njerëz ja kanë bërë jetën fair, por ai është ende në këmbë. Ti je një frymëzim i tillë dhe unë të dua, tha ajo para një turme të madhe. Trump, i cili ishte prezent, u krenua me mbesën e tij teksa dëgjonte fjalimin e saj. Ai gjithmonë më inkurajon, ti je personi më i suksesshëm që mund të jem. Natyrisht që ai vendos shiritin shumë lart, por kush e di, ndoshta një ditë do ta kap. Mos haro se edhe un jam një Trump. Mediat e bëjnë gjyshin tim të duket si një person tjetër, por unë e njoh atë për atë që është. Ai është shumë i kujdesshëm dhe i dashur. Ai në të vërtetë dëshiron më të mirën për këtë vend dhe do të luftoj çdo ditë për ta bërë Amerikën sërish të madhe, përfundoi fjalimin e saj Kaj Trump.